miq, për shëndetje dhe mirë se takohemi. Jemi sërish në këndërshtrim në takimin e përjafshëm. Unë jam sot në studio me historianin e njohur dhe mikun e këtij emisioni tashmë, Behar Kaçeli. Behar, mirë se vini. Faleminderit, mirë se u gjeta. Dhe me Beharin sa herë është e natyrshme që të flasim për momentet e rëndësishme historike dhe mbi ato dimensione të panjohura të cilat her pas here janë deformuar gjatë historiografisë shqiptare. Dhe prej momenteve më të deformuara në historiografinë shqiptare është dhe lidhja e Prizrenit. Do të flasim sot për disa prej dimensioneve reale të saj dhe çfarë shihej në atë takim madhështor, i cili kujtohet sot e kësaj dite, është i rëndësishëm, është pjesë e historisë, por se jo detyrimisht detajet e rëndësishme të saj njihen dhe janë publike. Do të flasim sot për dimensionet pra të panjohura rreth lidhjes shqiptare të Prizrenit. Lidhja shqiptare të Prizrenit ka ndodhur rreth 1444 vjet para. Në çfarë konteksti u krijua kjo lidhje? Pra pse u desh që të mblidhen përfaqësues nga të gjitha trojet shqiptare për të marrë disa vendime? Pse u desh kjo mbledhje kështu emergjence? Edhe i hemi si u gjeta, edhe urime për emisionin. Gjej dhe rasin të përshëndes ato shikusit besnik, se tashmë dhe nga rrjetet sociale kemi fillu edhe t'i njohim, dhe më thonë, t'i përcaktojmë si target group. Edhe njëherë faleminderit. Për ta kuptu dimensionin ose rolin që pat lidhje shqiptare për Prizrenit, du të kthehemi në tekstin, në kontekstin e kohës, dhe më thonë, du të zbresim në realitetin që mbajt ajo. Edhe po ashtu du të shohim në ngjarjen historike në aspektin makro, edhe jo mikro. Neve sot kemi shumë vështirë të zhbojmë disa realitete që ka kriju historiografia komuniste, ku shqiptarët janë në qendër, Shqipëria është në qendër gjithçkaje, gjithçka ndodh rreth shqiptarëve, e gjithë bota është në komplot kundër shqiptarëve, shqiptarët rezistojnë, edhe në fund t'ia dalin. Faktikisht kjo është asgjysë e vërtetë, nuk mund të konsiderohet. Nëse do ta shohim aspektin makro, do të shohim që Shqipëria në atë kohë është një prej popujve, shqiptarët, se Shqipërisë kishte akoma, është një prej popujve të cilët kanë nisat përpjekjen e tyre për dalë në kontekstin kombëtar të vetë qeverisjes, po themi. Pra konteksti i ri i shtetë kombëve të reja tashmë. Po një realitet i ri që ishte krijuar në Europën e asaj kohe, ku në Ballkan që si proces që më i përgjakshmi, edhe në aspektin historik, pra edhe në aspektin e lëvizjes popujve, po ashtu edhe në aspektin e përkrahjes që patën një pjesë e popujve në kurrizë të popujve të tjerë. Kur për fat të keq shqiptarët ishin prej atyre popujve që nuk kishin përkrahje. Që ta kuptojmë lidhjen shqiptare të Prizrenit duhet të johim shumë mirë periudhën e rilindjes. Ai që ne bëjmë, domethënë kur e trajtojmë lidhjen shqiptare të Prizrenit, e shkëpusim nga realiteti. Edhe ndikimet që patën shumë ngjarje historike në atë kohë. Pra si që thash, nëse do t'i kthehemi historisë, do t'i kthehemi realitetit historik kohës, shqiptarët janë shtylla kryesore e Perëndërisë Osmane, jo vetëm në Ballkan. Pra Perëndëria Osmane në atë kohë, në gjysmën e dytë shekullit 19, ishte një shtet që luftonte në katër fronte. Edhe po të shohim në katër frontet e saj, komandantët dhe pashallarët më të suksesshëm janë shqiptarë. Pra ishte një pjesëmarrje aktive e shqiptarëve. Integrimi plot në aspektin politik edhe ushtarak, edhe në aktivitetin ndërkombëtar që kishte Perëndëria Osmane, edhe në aspektin diplomatik. Ato ministrat më me zonë edhe ambasadorët më të fuqishëm që kishte sidomos në Perëndim, po të kthehemi të shohim shumica prej tyre janë me origjinë shqiptare. Kur filloi reforma Tanzimatit në kohën e Mahmudit II, të parët që reaguan edhe nuk e pranuan në realitet që në shqiptarët, sepse shqiptarët i humbisnin privilegjet e tyre. Karakteri i Perëndërisë Osmane, në dallim me shtetet e tjera europiane, kjo duhet theksuar, në Europë, inkuizicioni kishte bërë që të krijohej një lloj homogjeniteti edhe në aspektin fetar edhe në aspektin etnik. Pra Spanja ishte pastruar nga çdo lloj grupi etnik edhe grupi fetar tjetër, po ashtu edhe shtetet qendrore, Franca, të gjitha. Pra Austro-Hungaria ishte e pastër në aspektin fetar. Pra dhe gjithçka don konfigurohesh rreth katolikocentrizmit të saj, po themi. Ndërsa në Perëndërinë Osmane nuk ndodhte kjo. Perëndëria Osmane ishte një shtet multietnik edhe multifetar, ku gjithkush qeverisesh në bazë të miletit që i përkiste në aspektin fetar, po dhe në aspektin administrativ,
Pra ne kemi rastin e pashalloqeve shqiptare, në bazë të grupeve etnike organizohesh edhe territoret administrative. Kjo duket pak si e pabesueshme se ne nuk na e kanë servir këtë element historik. Pra, nëse do t'i kthehemi historisë, Osmanët kanë atë Sallian e Lidhë, Sallian e Sisë, si quheshin ato sandraqet ose vilajetet. Që do të thotë, vilajetet që nështroheshin sistemit timarit edhe vilajetet që nuk i nështroheshin sistemit timarit, po që pranonin një atribut vjetor. Këta gëzonin edhe një lloj pavarësie, një lloj autonomie. Normalisht në kuadër të prandorisë. Ishin brenda sundimit prandorisë, porse jetën sociale kulturore e vetë organizonin. Administrimi i saj ishte po themi gjysë i pavarur. I pavarur në farmyrë. Edhe tipike e kësaj, kulmi i kësaj, përtrohen shqiptarë, është pashalloku i Shkodrës, edhe pashalloku i Janinës. Të dy këto pashalloqe kanë pas kontakte shumë të forta me Perëndimin. Me Francën, me Britaninë, me Spanjën, me shtetet italiane të asaj kohe. Pra, askush nuk mund të thotë se shqiptarët nuk njiheshin. Mirë po të dy këto pashalloqe, sidomos Ali Pasha, i cili pati edhe një luftë, po themi, kundërvendje ndaj Portës Lartë. Të dy këto pashalloqe nuk patën asnjë lloj mbështetje nga jashtë, nga Perëndimi kryesisht për pavarësinë e tyre. Edhe shkaku ishte mospërkatësia e shqiptarëve në besimin e krishter ose ortodoks. E kundërta ndodhi me grekët edhe me slavët. Pra, Rusia asaj kohe, prandoria ruse, duke përdor panslavizmin, po ashtu edhe panortodoksinë, se pas rënjes Konstantinopolis, cari rus mori atë për si përmarrje, domthonë kujdestari i ortodoksisë botërore, edhe ju dha ndihmën që duhesh këtyre vendeve të Ballkanit për të fituar pavarësinë e tyre. Po të shohin luftën që bëri Rusia me Perëndrinë Osmane, u duk sikur ajo nuk fitoi asgjë. Pra nuk mori territor prej saj. Në traktatin e Shën Stefanit, cilin do të vimë që do të diskutojmë që prej saj u organizua dhe lidhja shqiptare për Izraelit, Rusia nuk mori territor, as nuk pretendoi as një pjesë territorit për Perëndrisë Osmane, pavarësisht se ishte forca fituese dhe dominuese dhe që po i diktonte marrëveshjen e paqes për Perëndrisë Osmane. Ama ai që kërkoi ishte një thjesht shkëputit territore të ortodoksë. Një shtet i madh. Bullgar, pavarësia e Greqisë ishte morë më përpara, autonomia e Malit, Zinje, disa tjera. Pra, në përmjet ortodoksisë edhe slavizmit që ajo përdorët në Balkan, kërkonte që të realizonte planet e saj ekspansioniste, edhe daljen në Adriatik edhe në ujrat e ngrota, si që quajnë ata. Ta që parë në këtë kontekst, pra, pas Tanzimatit, pra kur vendos Tanzimatit, shqiptarët e kundërshtuan me forcat, pse se nga një perandori multicentrike, edhe me drejta, me liri veprimi, me vetë qeverisje, me autonomi, për shumicën e etnive gjithë, tu tash bësh një shtet monocentrik. Pra gjithë shka shkonde në qendrë, në Stambol. Po ashtu rëzoheshin edhe këto privilegje që kishin shqiptarët. Dhe kjo i bërit, më që të pare që i kundështon që shqiptarët, mëfti i Shkodrës e asaj kohë, mëfti i Bëshatlive, që i pare që i tha që ky për Sultan Mahmudin e dytë, ta ky është gavur, ta ky ka dalë prej feje edhe lejohet me luftu, edhe nuk e ka, nuk janë njëhtë edhe drejtën e autoritetit khilafetit islam, po themi, të asaj kohë. Edhe këtu para reforma të Tanzimat janë një dalje nga themi, konteksti historik mbi cilin ishte ngritur prandori Osmanit. Nacionalizmi turk brenda prandorisë. Më vonë tash lindin gjitha këto lëvizje, se kjo desha të dalë. Po të shohësh ka shumë perëndimor në atë kohë që e kritikojnë perandorin Osman dhe i çojnë letra kryeministrit të kohës, ndërta është princi kurorë së Austro-Hungarisë, nuk më vjen emri tash për momentin, kërkoj ndjes për këtë, që thotë ju duhet i referoheni traditës tuaj dhe fejes tuaj. Ju thotë sillni në realitet ligjet të trashëgiminë tuaj, nuk keni pse të imitoni Europën. Pra perandori Osman e filloi të imitonte Francën kryesisht. Po marrja e realitetit Francës, vendosja në realitet komplet tjetër, oriental, si që ishte, jo me në aspektin pejorativ, dhe më thonë, si që ishte perandoria Osmane, ishte një handikap shumë i madhe dhe që krijoi gjitha ato. Pas kësaj, pastaj e filluan lëvizjet, ajo që quhet pan-osmanizmi, ose pan-otomanika, që gjithë shtetasit e perandorisë Osmane janë Osman. Pra nuk njohim autoritet tjetër. Edhe kryet kësaj lëvizje kemi shqiptar, që mund të bëjmë edhe emision tjetër për këtë. Kemi edhe atë panturqizizmin, pa që çdo musliman është turk. Pra që për këtë ka është në emër të kësaj është bërë spastrimi etnik në Ballkan, se po të shohësh grekët kur morën pavarësinë e tyre, pavarësisht se Pireu, Trakia, Epirie, Peloponezi, Gjiri Artës poshtë ishin popullsi greke konvertuar në Islam,
ato fakti që ishin musliman nuk I pranonin si greker. Edhe bën spastrime etnike dhe gjenocid të papara që e kanë vazhduar dhe më vonë pastaj në popullsinë shqiptare. Për të njëjtën gjë bën edhe serbët, bën edhe bullgarët, bën edhe malazezët më vonë. Pra në emër të turqizizmit, domethënë. Ajo që ishte lëvizja më e fuqishme dhe që përfshiu gjithë botën islame, nga India deri në Marok, ajo që njihet panislamizmi. Pra dhe ku Sultan Abdulhamidi ka rol të rëndësishëm në këtë, ku qoftë historiografia turke, vetë turke, po ashtu dhe historiografia islame në përgjithësi, nuk I japin rolin që ka. Edhe një ndër shkaqet është edhe mungesa e dokumentave të forta, domethënë që ta vërtetojnë një lëvizje të tillë. Parasysh se kjo lëvizje nuk është se bëhesh publikisht. Sultan Abdulhamidi e pa që ti bënte ball lëvizjes kolonialiste në atë kohë, Francës edhe Britanisë, sidomos duhet të përdoresh Islami. Po ashtu dhe kishte edhe autoritetin të qenërit halife I muslimanëve. Pra pavarësisht se India apo Indonezia nuk kishin nën sundimin e tij, pra nuk kishin pjesë Perëndërisë Osmane, ama kishte autoritetin shpirtëror. Mbi ato ishte i pari I muslimanëve, ishte halife. I pari I muslimanëve, mbi ato popullsi. Edhe filloi një lëvizje, që njihet pan islamizmi. Po ashtu me këtë ai donte që të rrëzonte ose të zbehte edhe lëvizjen nacionaliste arabe që kishte filluar në botën arabe. Normalisht që I kishin ushqyer britanikët kryesisht. Pra ku në emër të arabizmit ato I kishin kundërvën kundër Perëndërisë Osmane, duke ju premtuar atyre se do të rrëzojnë Perëndërinë Osmane dhe ju do të ngrini Perëndërinë tuaj dhe të kthehet xhilafeti tek Hashimitët, ato fjalët e bukura që thonë gjithmonë, mirë po pastaj u krijuar një realitet komplet tjetër. Pra parë në gjithë këtë spektër. Pra kishin filluar nacionalizmat në një farë mënyrë të krijonin ato identitetet e veta kombëtare. Patjetër, dhe shqiptarët e kishin filluar një lëvizje. Kishin përfshirë normalisht. Ke kjo desha dal. Arsyeja që shqiptarët po shohin deri në lidhjen shqiptarëve të Prizrenit nuk kërkojnë pavarësi, është ato e pan, sidomos pas traktatit të Shën Stefanit, që do ta përmendim pasaj kur dalim specifik ke lidhja e Prizrenit, është që e pan që shqiptarët janë të humbur në Ballkan pa Perëndurinë Osmane. Nëse shqiptarët do të fillonin të lëviznin të pavarur, në realitetin që ishte krijuar, ata nuk do të ishin asgjë në realitetin që do të krijoheshin në Ballkan. Për arsye se as grekët nuk e njihnin prezencën e tyre, as serbët, as malazezët, as bullgarët, as rusi, jo. Po ashtu edhe ndim nga fuqitë e mëdha të asaj kohe, shqiptarëve nuk do t'ju vinte. Edhe kjo ishte përpjekje e fundit, pra duke mbajtur gjallë, po themi, edhe realitetin perandorak në Ballkan, po ashtu edhe duke mbështetur identitetin e tyre shqiptar. Te kjo panislamizmi që përmenda unë, karakteri I fortë I lidhjes shqiptare të Prizrenit është përkatësia islame. Po të shohësh në lidhjen shqiptare të Prizrenit kanë marrë pjesë edhe bosnjakët. Pikërisht quhet lidhja shqiptare të Prizrenit, po ndërkohë ka një prezencë të bosnjakëve. Çfarë lidhte? Për feja, nuk kanë asgjë tjetër. Pse bosnjakët, territori bosnjak në atë kohë administrohesh nga Austro-Hungaria. Edhe një pjesë e veriut, troje e veriut, ishin nën sundimin sërb. Atje tashmë kishte filluar spastrimi etnik. Për kësaj periudhe janë edhe bosnjakët që ne kemi në trojet shqiptare, në Shijak edhe në tjera. Ata qënë muhaxhirët. Pra muhaxhirët që janë sjellë dhe janë vendosë, janë zbarkuar në Durrës edhe pastaj janë vendosë mbrenda tokën shqiptare. Atje kishte filluar spastrimi dhe ato e panë që duke ju mvesh çështjes shqiptare, do të arrin të ruajnë, po themi edhe përkatësinë e tyre fetare dhe identitare etnike, pra është karakteri fetar që kishte lidhje shqiptare të Prizrenit. Gjë tjetër që e vërteton këtë është se në lidhjen shqiptare të Prizrenit nuk ka element fetar tjetër. Por përfaqësuesit, delegatët e lidhjes shqiptare të Prizrenit janë të gjithë muslimanë, me përjashtim të disa bajraqeve katolike të mbi Shkodrës, si quhen në atë kohë, me në krye Det Gjelulin, që kanë marrë pjesë. Po arsye e marrjes pjesë këtyre është se ata e shihnin, pra edhe tek poezitë e Fishtës e kemi këtë. Për arsye se katolikët mbi Shkodrës kishin mbështetje të fuqi, ishin mbështetësit kryesor ndaj vilajetit të Shkodrës në ato vite, domethënë atë çështje se ato e pan politikat që kishin shtetet slave në kurriz të Shqipë. Po ashtu edhe ishte edhe ajo kanun ligji po themi që kishin vendosur Perëndëria Osmane për zonën e Malësisë, ishte një kanun i Xhibal, domthonjë ligji i maleve, pra një lloj autonomie vetë qeverisë që kishin. Ato qëndronin besnik
kësaj. Pra ishte lëvizje politike, taktike e tyre që morën pjesë. Ama elementi kryesor, bërthama dhe si në aspektin e organizimit, po ashtu dhe në aspektin e impaktit që pati me vonë, ka qenë përkatësia islami, identiteti fetar, islam, lidhë shqiptarë prezidentit është i pa më hushëm. Pavarësisht se historiografia komuniste është munduar që ta zbe. Historiografia komuniste... Mos të harroj që ta them këta. Pra lidhë shqiptarë prezidentit ka filluar punimet ditën e gjumas në Xhamin Bajraklit prezidentit. Në kryet lidhë shqiptarë prezidentit ishte mëftiju prezidentit Omer Efendiu, që tashmë njihet. Por para se të ndodhë lidhja shqiptare e Prizrenit, prej Stambolli, pra që thohet që me direktivat Sultan Abdulhamidit, ka ardhur Hoxh Mustafa Tetova, mëfti nga njerëzit më të rëndësishëm të asaj kohë. Po ashtu prezent në lidhja shqiptare e Prizrenit, ka qenë edhe valiu i Shkodrës. Pra që dikush mund të thotë që lidhja shqiptare prezidentit e erdhi po themi në kundërshtim me vendimet politike që në aparencë mund duket ashtu. Pra ishte një oponent e Perëndisë Osmane, ishte i përpjekur për të shkëputur nga Perëndia Osmane. Pra Perëndia Osmane ishte e mundur. Një lëvizje kundër Perëndisë Osmane. Pra çfarë synonte kjo lidhje larg portës së madhe, por se ai ishte me lejen e leje direkte nuk mund të kishte lidhja shqiptare prezidentit. Për arsye se lidhja shqiptare e prezidentit, siç e thamë, erdhi në kundërshtim të vendimeve të traktatit Shën Stefanit më vonë, pastaj që u mbajt Kongresi i Berlinit. Pra pas luftës ruso-turke, në vitin 1877, pranverën e 78-s, Perandoria Ruse në atë kohë i imponoi marrëveshjen e Shën Stefanit Perandorisë Osmane. Edhe në pjesë e kësaj marrëveshje, po them po i bie shkurt undashi, ishte krijimi një supershteti bullgar. Pra që vinte deri në përfshin të Shkupin, të Tetovën, deri në Ohër. Komplet kjo pjesë, domthonë, i futesh shtetit bulgar që do të krijohesh. Po ashtu i jepesh pavarësia malit të zi, Serbia po ashtu zgjerohesh në kurriz të vilajetit Kosovës, si quhesh në atë kohë. Në këtë moment ndërhyn fuqitë e mëdha, Europa, Britania kryesisht. Pse atyre ju intereson të runi një status quo Perandorisë Osmane, për arsye se nuk përballeshin dot me fuqinë ruse, se nuk është se e donin Perandorinë Osmane, edhe këta thirrën Kongresin e Berlinit për të rikuperu krizën lindore, si që është në atë kohë. Kongresi i Berlinit e rikuperoj teritori në aspektin e përgjithshëm Perandorisë, pra Bulgarinë e ngushtoj, u njohu ju pavarësi po autonomi, e një pjesë të Rumanisë po ashtu, por nuk ishte me vendimet e Kongresit të Berlinit nuk ishin dobitprurës për sa i përket territoreve shqiptare, pse se një pjesa më e madhe e vilajeteve shqiptare, manastirit Kosova edhe Shkodra, aneksoheshin shtetet që po krijoheshin, pra në Bullgari, në Serbi, edhe në Malzi. Perandoria Osmane u detyruar që t'i pranojë këto vendime. Pra ai nuk kishte fuqi që t'i kundërshtonte. Po të njëjtën kohë Perandoria Osmane mbështeste shqiptarët që të armatoseshin edhe të përballeshin me armë kundër këtyre vendimeve. Si rezultat, pasi reagim ndaj këtyre vendimeve, u bëa dhe thirrja e lidhjes shqiptare të Prizrenit. Pa ato në vetvete nuk kërkonin, po të shohim edhe kërkesat konkrete. Pra në fund të këtij takimi i cili zgjati me ditë. Po ditën e hënë është bërë ajo, domthonë komunikimi i vendimeve të lidhjes shqiptare. Ato janë një serë kërkesa, tre kërkesat kryesore është bashkimi i vilajeteve shqiptare, një vilajet vetëm. Pra nga katër vilajete të trojeve shqiptare të bashkoheshin në një vilajet të vetë. Pra krijimi i identitetit territorial të shqiptarëve tashmë. Të shqiptarëve. Administrata e këtij vilajeti gjigant tashmë që do të krijohesh, të ishte nga popullsia vendase, autoktone, mos silleshin të huaj. Taksat që do të vileshin të përdoreshin këtu, do të mos dërgoheshin në Stambol, edhe kërkesa që ishte po prapë thelpsore ishte që ushtria, pra nizami që ishte në atë kohë, të mos bëhet jashtë këtij vilajeti. Një ndër problemet që kanë pas shqiptarët është kjo. Etnitë të tjera që jetonin Perandorinë Osmane, duke qenë se nuk i përkisnin fesë islame, nuk ishin detyruar që të merrnin pjesë në fushatat ushtarake në nizam. Ato po paguheshin mercenarë, nëse donin me mëditje, që quhesh.
Dhe kjo ishte arsyeja që I dëm një ndër shkaqet që shqiptarët reagojnë dhe I dëmtonte shumë, se po të shohim sidomos në pjesën e Kosovës edhe të shqiptarëve të Maqedonisë, fshatrat shqiptare në kohë fushate boshatiseshin nga djelmnia. Ndërsa fshatrat maqedonase, bullgare, serbe, malazeze vlonin nga rinia e tyre. Edhe ata krijuan, kjo është edhe periudha që krijuan bandat edhe plaçkiteshin. E popullsia shqiptare dhe grekët filluan ta përdorin këtë. Pra sa herë që popullsia shqiptare djemt burr, don djelmnia largoheshin në një fushat që në luftat apo të perandorisë osmane, këto zbarkonin në fshatrat shqiptare, edhe plaçkisnin, vrisnin, digjnin, prodhunonin, shkatronin, edhe ktheheshin me plaçkën e tyre të luftës në vendet e tyre. Pra një ndër armët që përdor kundër popullsisë shqiptare ishin edhe bandat. E armatosura në atë kohë. Pra edhe një herë, kërkesat kryesore këto ishin vilajet i madh, domthonë bashkimi territorial I shqiptarëve, grumullimi I taksave dhe përdorimi I tyre brenda këtyre kufive, administrata ishte prej popullsisë vendase, në njëjtën kohë mos dilesh jashtë këtij vilajeti për kryer shërbimin ushtarak. Pra që po themi një lloj autonomie e mbrenshme më e zeruar. Një lloj autonomie por se brenda perëndërsisë, pra brenda perëndërsisë, deri në këtë kohë, po të hecim në kontekstin historik, deri në vitin 1908 nuk kemi artikulim publik për pavarësi. Pse siç e thash në fillim, shqiptarët e pan që nuk munden të realizojnë aspiratët e tyre vetëm se në kuadrët perëndërisë osmane. Momenti që perëndërisë osmane do të mungonte në Ballkan, ata do të shkatroheshin, me një herë do të pushtoheshin dhe do të eliminoheshin ndoshta edhe fizikisht. Pra se unë e thash, shtetet slave dhe shteti grek, me të marë pavarësinë e tyre, gjoja e parë që ato bënë kush ishte? Pastrimi I elementit fetar islam në territorin e tyre. Komplet popullsia, pavarësisht se ishte bullgar, apo serb, apo grek, në aspektin etnik, fakti që përkisnin fesë islame nuk pranoheshin. Edhe u bos spastrim etnik që ka vazhdu deri në mes shekullit 20, dhe më thonë ato kanë vazhdu, po klasish akoma ka dëshpitar okular. Thuhet se lidhja e Prizrenit ka qenë një projekt edhe me mbështetjet posaçme të Abdulhamidit. Pavarësisht se ajo paraqitet si një lidhje ku kërkohet një refuzimi për ndërës osmane, një shkëputje e saj, pa përpjekje e parë e organizuar shqiptarëve për t'i dalë kundra sundimit osman, ka gjithashtu teza se është organizuar dhe nën, po themi, përkujdesjen e perëndisë osmane si një lëvizje në një kontekst të ri. Një balancim, pra e thashur, perëndia osmane nuk mund t'i kundërshtonte vendimet e Kongresit të Berlinit. Amë të njëjtën kohë perëndia osmane mbështeste popullsinë shqiptare që të armatosesh kundër këtyre vendimeve. Këtu, e thash edhe në fillim, nuk është se kemi një dokument, pra një dokument me vulë për endorake që urdhëron që shqiptarë. Nuk mund kishtë diçka zyrtarë, se ishte absurde kjo. Amo fakti ka indicje shumë dhaje që ta besojmë diçka tilë. Pra në Prizren direkt nga Stambolli, a përmenda unë që vjen Hoxha Mustafa Tetova. Tjetër, 50%, më shumë se 50% e delegatëve të lidhës shqiptarët Prizrenit, pra duke filluar që nga Plava e Gucia, e deri në janin, po të shohim të marrim listën e delegatëve, 50%, më shumë se 50% e tyre janë myftilerë dhe kadilerë zonave. Pra që është aparati më I lartë administrativ I kohës. Pra ti nuk mund marrësh pjesë në një aktivitet që është kundër shtetit cilit ti I shërben. Ajo elementi tjetër që përmenda është marrë pjesë e valiu të Shkodrës. Pra në lidhën shqiptarët prezidentit ka marrë pjesë valiu I Shkodrës. Pra nëse kjo mledhje, kjo lëvizje do të ishte në kundërshtim me politikat, po themi, a do të merrte pjesë valiu? Kur nuk do të merrte pjesë valiu? Edhe tjetër që është këtu tash që flitet është edhe një letër që qarkullohet, pa akoma nuk është bërë publike, pra flitet që ka diçka, që komandanti të trupave në Gjakov, edhe myftiu të Gjakovës, Sultan Abdulhamid I kërkon në mënyrë të posaçme që të bëjnë gjithçka që të përgatitet dhe infrastruktura për lidhjen shqiptare të Prizrenit. Pra itifak që I thonin në atë kohë për itifakun e Prizrenit. Unë besoj që në itarën e shumë të afërt, për arsye se elementi I studiusve, I osmanologëve, është shtuar, po ashtu dhe interesi për këtë periudhë. Ajo që ne njohim shumë pak, ose e kemi studiuar me dokumenta
Me referenca të njëanshme është pikërisht shekulli 19, sidomos gjysma e dytë e shekullit 19, periudha e rënjes perandorisë osmane. Ne shumë pak kemi konsultu me dokumenta perandora këtë kohës. Pra, për më tepër që dhe është abuzuar shumë me dokumentat reale, pasi e pjesë e madhe e shqiptarëve, lidhin shqiptarë prezidentit konsiderojnë sekretariatin që ka qenë atë, atë godinën e vogël, atë vogël, pa zyrën ku... Ajo ka qenë drejtoria e medreses. Pra, aty pra, kanë bajtë vullat dhe dokumentat. Pra, një ndër elementet që fatkesit që në kanë sjellë realitetet e reja, është që xhamit nuk funksionojnë më me atë funksionin me cilët janë themeluar. Për në xhamia Bajrakli në Prizren, që gjithë shkojmë e vizitojmë sot, ka qenë kompleks. Pra, si që është xhamia me rrethimin, me varezën që ka pas për rreth, vakëfet, dyqanet që ka pas në krahun tjetër, pjesë e kompleksit të xhamis Bajrakli ka qenë edhe medreseja. Medreseja e vajzave, që njihet biles më sakt, ajo godina që kam betur aty, dhe ajo që ne e njohim si lider shqiptare Prizrenit, është zyra administrative e këti kompleksi, ose thonë dryshe zyra Omer Efendiu, që në të njëtën kohë ka qenë edhe mëderisi medreses së Prizrenit. Pra lidhe Prizrenit realisht është realizuar në xhamin, në xhamin, po 500 e ca delegat. Pikrish, këtë më ka të pyes një qytetar të Prizrenit, kisha kuriozitetin nëse qytetarët e Prizrenit e dinin të vërtetën, apo edhe ata ishin pjesë e deformimit si gjithë tjerët. Dhe i thash, ku është zhvilluar? Tha, tek ajo godina aty, ishim tek Alaja pjesë. I thash, po, shumë e vogël për të mbajtur mbi 200 delegatë, së paku. Ngeli për moment dhe tha, se di, tha, unë di, tha që ajo është. Pra, aq shumë është punuar nga historiografia. Më kujtove diçka shumë bukur. Unë kam qenë Prizren në vitin 2003. Edhe pyetja e parë që kam bërë kur kam shkuar që kam parë godinën, kjo ka qenë. Si është e mundur që është mbajtur mbledhje me prezencë delegatësh me një numër të tillë në një ambient kaq të vogël? Për arsye se është fshehtë. Po të shohëra që thashun karakteri panislamik, po themi, që ka pas lidhje shqiptare Prizrenit, ku lidhje shqiptare Prizrenit përfshihet edhe popullsia bosnjake, po jo vetëm bosnjake, po edhe gorane, tërbeshe, janë shumë etni tjera të islamizuara të Ballkanit. Pra që përfshiheshin, pra kjo shihesh si umbrell mbrojtse e tyre në Ballkan, është zbehe. Dhe kjo është një ndër arsyet, po të shohish, që regjimi Jugoslav lejoj që të marrë hov nacionalizmi shqiptar, sidomos në Kosovë, po të shohish është më i dobët të shqiptarit e Maqedonisë, pra është shumë më i fortë në rrafshin e Kosovës, është, pas luftës dytë botërore, në vitet 60-70, është pikërisht kjo që të krijohet një hendek ndërmjet shqiptarëve edhe bosnjakëve. Pra që duke forcuar elementin nacionalist bosnjak edhe elementin nacionalist shqiptar, krijohet një hendek shumë i madh ndërmjet tyre dhe nuk kanë më pika referimi. Ndërkohë që ata edhe pse janë dy popull ndryshëm, por kanë të njëjtën histori dhe të njëjtat kanë të njëjtat kërkesa, kanë pas të njëjtat kërkesa në regjimin jugoslav. Pavarësi kërkonin këta, pavarësi kërkonin këta. Bënë këtë kujtimi të Alije Zebdegovićit përmendet një ku thot kur më transferuan thot në burgun e Nishit, thot unë u kënaqa, thot. Për arsye se aty mbaheshin burgosur një element shumë i madh shqiptar, është burgosur politik shqiptar. Thotë edhe qëndrimi me ta do të bëndë që të koordinonim rezistencën ndaj lëvizje sërbe, pamërësisën në Suaz të Jugoslavisë. Mi po thotë kërshkova atje, thotë shqiptarët i gjeda nuk ishin e të shqiptarë që unë njihja. Pra të flisnin për shqiptarit, nacionalizuar. Pra ishin nacionalizuar, pra nuk ishte asnjë lloj elementi që ato të parafroheshin me ne. Pra asë nuk më pranonin, thonë, në mesin e tyre. Pamërësisë e kishin njëtët kërkesa, edhe kishin njëtët aspirata. Pra i gjejmë shqiptarët që afrohen më shumë me kroatët, pra nuk ka pas penges, pra në aspiratët e tyre për kund anti-Jugoslave, shqiptarët kanë bashkëpunu më shumë me kroatët se sa me bosnjakët. Po dhe numri veteranëve të luftës në Kroaci, i shqiptarëve është më i lartë se sa numri i shqiptarëve që kanë luftuar për pavarësinë e Bosnjës. Pra ka shqiptarë që kanë marrë pjesë në luftën e pavarësisë së Kroacisë. Kroacia patjetër ka veteran, ish kryeminist i Kosovës Agim Çeku është një ndër generalet që ka drejtuar luftën në Kroaci. Edhe ka element tjetër pa fund. E gjejmë më pak të bosnjakët, pavarësisht se shqiptarët me bosnjakët në aspektin e martesave, bashkëjetesës, kanë qenë më afër se sa me kroatët. Mirë, po ky proces
që kishte ndodhur vitet 60-70, pra i kulmi i forcës komuniste, po themi, territore të Jugosllave, bëri që procesat sekularizuese në fakt prandarin e identitetit fetar. Një hendek shumë i madh edhe sot e kësaj dite nuk po ndodh më që të afrohet. Bare të flasim pak për rezultatet që solli kjo lidhje, por së bëjmë shkurtisht shumë të shkurtër dhe diskutojmë për efektet e rezultateve që solli lidhja e Prizrenit. Ndërmi shihemi pas pak në pjesën e dytë. Rikthehemi miq në studio, po flasim për dimensionet e panjohura të lidhjes shqiptare të Prizrenit dhe të ndalemi në këtë pjesë të dytë tek rezultatet që solli kjo lidhje pan-islame dhe pan-shqiptare. Kishte të dyja elementet, Behar. Pra lidhja shqiptare kishte disa kërkesa konkrete që ne përmendëm në pjesën e parë, po çfarë rezultate solli kjo dhe sa efektive ishte kjo lidhje dhe çfarë ndodhi me shqiptarët pas së lidhjes? Lidhja shqiptare Prizrenit pati në arenën ndërkombëtare pati një jehon tepër të madhe. Si në qarqet e Stambollit, si quheshin atko, poshtu nëpërmjet konsujve, që po të shohin konsujt, sidomos të konsujt Austro-Hungarisë edhe të Italisë, të Francës, që ndodheshin në Shkodër, në Durrës, në Janin, ishin në manastir, ishin urdhëruar që të meshin pjesë edhe ta mbikëqyrnin. Edhe imanin, domthon në koezion, domthon me të gjitha informacionet, me të gjitha ngjarjet që po ndodhin. Ajo që ishte më e rëndësishme është se për herë të parë tashmë e kemi çështjen shqiptare, e kemi ndërkombëtare. Pra nuk është diçka që diskutohet në anekset e diplomacisë europiane në atë kohë, çështja shqiptare. Tashmë filloi të fatishte kryefjale shumë bisedave. Më njëherë vendimet e lidhjes shqiptare të Prizrenit ju komunikuan në njëjtën kohë edhe Stambollit, poshtu edhe komisionit të Kongresit të Berlinit. Edhe Abdul Fashri u ngarkua me punë që të udhtonte edhe t'i komunikonte në mënyrë të drejtë për drejtë, pra të mos mjaftoheshin vetëm me kablogramet dhe me telegramet e tyre, mundësitë e komunikimit të asaj kohe. Po ashtu tashmë kemi, sidomos në Austro-Hungaria, kemi një ndryshim politikash përsa i përket territoreve kryesisht Ballkanit Perëndimor. Austro-Hungaria filloi të interesohesh për krijimin e një shteti shqiptar. Edhe kjo është edhe një fakt i pamohshëm, pra ajo që historiografia komuniste pothuajse e ka fsheh, nuk i ka dhënë atë dimensionin që duhet. Nëse flasim për një Shqipëri që ka mbetur sot për 912-ën e mrapa, është në sajt e rezistencës të Austro-Hungarisë. Pra e gjitha kjo erdhi si rezultat i lidhjes shqiptare të Prizrenit. Po pavarësisht lidhjes shqiptare të Prizrenit nuk pati jetën e gjatë, përse u detyrua që të shtypesh nga autoritetet osmane, se fuqitë e mëdha e detyruan perëndorin osmanë që ta shtypi atë. Nuk zgjati afërsisht 3 vjet, 2 vite e pak muaj, ama ai pati një shtrirje shumë, do të shohim në gjitha territoret shqiptare të asaj kohe, pra që përfshinin 4 vilajetet, nuk ka asnjë vend që nuk ka zyrë dhe nuk ka përfaqësi të lidhjes shqiptare të Prizrenit. Pra kemi një lloj kompaktësie. Pra në atë kohë për shembull kundër revolucionit, kundër reprezalieve greke në jug në Epir, luftonin bejlerët e Labris. Pra në krye tyre më i famshi ka qenë i babai i Ismail Qemalit, Mahmud Pasha, mos gaboj. Po ashtu kur vinte çështja për reprezaliet që ndodhin në veri, në territoret e Maqedonisë dhe të Kosovës, mobilizoheshin shqiptarët e veriut. Tashmë mos lidhje shqiptarët prezidentit kemi një organizim të përbashkët. Pra kemi një vetdije tjetër tashmë të shqiptarëve për Shqipërinë, për shqiptarët në tërësi. Pra deri në këtë kohë po kemi, po themi, kishte ka pas edhe shumë takime të tjera që janë realizuar përpara lidhje shqiptarët prezidentit. Po kanë pas karakter lokal, krahinor. Tashmë kjo solli atë panshqiptarizmin, po ta quajmë. Pra për herë të parë kemi që shqiptarët reagojnë si një trup i vetëm, edhe që kanë krijuar një kokë në aspektin politik edhe në aspektin ushtarak, pra që kanë veprime të koordinuara me njëra tjetrën. Ato patën edhe një sukses, edhe suksesi shqiptarëve ka qenë edhe mbas kësaj, po trojnë nëse do t'i ndajmë betejat si në veri me serbët, me malazezët, po ashtu edhe në jug shqiptarët i kanë fituar betejat, numrin më të madh betejave e kanë fituar. Mirë, po humbën luftën. Pra se lufta është proces
i gjatë ku përfshin karakterin ekonomik, politik, veprimtarinë ushtarake të gjitha, por duke mos pas mbështetës nga jashtë, shqiptarët po në aspektin e numrit të betejave që kanë ndodhur në terren, shqiptarët kanë qenë superior. Për shumë arsye, jo se kishin armatim apo diçka, po ishin shumë gjëra të tjera ato që i bonin superior. Mi po un kam dëgjuar prej dëshmitarëve vetë që thonë shqiptarët organizoheshin, se më thonë, bonin ballin sulmit të Serbisë, pastaj ktheheshin, futeshin për shtëpijat e tyre. Pra nuk kishte dikush që ti mbante, pra kur shtyp lidhje shqiptare Prizrenit, pra u zbeh kjo veprimtari, edhe vazhdoi të zbehet në vazhdimsi. Po të shohësh, pas pavarësisht të Shqipërisë në 112-ën, ajo që prap historiografia komuniste nuk na e përmend, është një eliminim i plot i figurave të nacionalizmit shqiptar. Por po të shohësh në vitet 50 kanë qenë eliminuar pothuajse të gjithë figurat që kanë marrë pjesë në shpalljen e pavarësisë. I fundit prej tyre është Lef Nosi, cili përfundoi në Litar. Po ashtu të gjitha familjet e mëdha, të cilat kishin angazhim politik, po që ishin me identitet fetar islam, po të shohin nuk ekzistojnë më mas viteve 20 në Shqipëri. Saqë i thohet edhe një ndër arsyet e rënjes mbretërisë shqiptare është se Ahmed Zogu nuk pranoi konvertimin. Tha feja e dinastisë shqiptare do të jetë feja islame. Dhe kjo po themi mund bëj pjesë ke konspiracioni, ama ngjarja se si rrodhën ngjarjet historike, kjo e tregon pa. Karakteri i fortë islam që kishte lidhje shqiptare Prizrenit e bëri edhe që të shtypesh edhe të dështoj pastaj në vijimsi. Edhe rrjedhja historike pastaj dihet edhe karakteri që morë. Pra nuk u mbrojt, po themi, gjitha ideal që ato kishin krijuar, për bashkimi i katër vilajeteve, po themi që fillimisht autonomisë që do të çonte pastaj në një lëvizje. Pra lidhja shqiptare Prizrenit, edhe pse nuk pati një jetëgjatësi, po themi, zyrtare, pati një ndikim të impaktin e pati shumë të gjatë. Pati në vetdijen dhe në reflektimin e shqiptarëve për një, po themi, mentalitet tashmë përbashkues patjetër, pati shqiptar. Pati impakt të jashtëzakonshëm. Kjo do të lehtësonte pasaj edhe 1912-ën, pra, ishte një paraprite. Jo vetëm në 1912-ës, po i kuvendit të Pejës, kuvendit Dibrës, manastirit më vonë me gjuhën shqipe, po të shohë në të gjitha këto dhe vetë kuvendi i Vlorës, është elementi, po themi, është ndikimi, impakti që pati kjo lëvizje. Kishin tashmë një përvojë. Po tashmë ishte një proces politik që kishte nisur. Pavarësisht se ata nuk arritën që të realizojnë idealet 100%, ama ata nuk hoqën dorë nga ideali tyre derisa u realizu kjo që ngeli, domethënë. Ama aspirata ishte ajo e cila piknisin e kishte nga lidhja shqiptare e Prizrenit. Mendon që duhet ti rilexoj me vëmendje këto momente historike, duket sikur i takojnë të kaluarës shqiptarëve, një proces i cili nuk lidhet me të ardhmen, apo nuk është realist kështu. Pra duhet të kemi një rikthim dhe një vëmendje tek ajo se çka ka ndodhur për të kuptuar pasaj edhe atë se çfarë mund të ndodhë apo nuk janë detyrimisht të lidhura. Patjetër, për shembull, ajo që ne kur lexojmë historinë tonë, që gabimi më i madh që bëjmë është se ne nuk marrim parasysh element që ndodheshin në terren. Për shembull, ne nuk kemi informacion për demografinë e asaj kohe. Nuk kemi informacion. Dokumentacioni është aty. Mjafton që të lexojmë vetëm raportet e konsujve të huaj, sidomos në Shkodër dhe Njanin, ato kanë një përshkrim të saktë të popullsisë, të vendit, edhe përqindjen e popullsisë arsimuar, ato kanë vendosur në DNA autoritetet e tyre. Çështja është që ne duhet konsultohemi me këto dokumenta. Pra pa njohur realitetin në aspektin demografik, në aspektin social, në aspektin fetar, në aspektin ekonomik. Për shembull, na thohet, ajo që na thohet më shpesh është që qytetet perëndimore të Ballkanit, pa kryesisht segmenti nga Shkodra deri në Janin, në aspektin ekonomik ishin qytetet që mund të lëna pasdore. Kjo është e vërtetë. Po arsyeja, shkaku pra që Shkodra për shembull ishte një ndër portet kryesore të Perandorisë Osmane në Ballkan. Vlora ishte po ashtu. Pse u zbe kjo? Për arsye se në gjysmën e dytë të shekullit 19 përfundoi hekurudha e Ballkanit. Domethënë tashmë nga Vjena vihesh me tren shkohesh në Stamboll, pra u eliminuan rrugët detare që ishin. Pra ishin një sër transformime që ndodhin që ne nuk i marrim parasysh këta. Ose më saktë nuk i njohim. Ne nuk njohim kancelarit
se e huja si thash ashtu siç duhet, po ashtu nuk njohemi dokumentin zyrtar që është prodhuar. Ne duhet kemi parasysh për rastin konkret që po flasim, lidhen shqiptarët prizren. Në Prizren kemi pasur një sanxhakbej që qëndronte, kemi pasur një post policie, kemi pasur një kajmëkam, ke pasur një mudërris, një mufti, një kadi. Të gjithë këto kanë marrë dokumentacion, ka krijuar relacione me portën, me pushtetin qendror të kohës. Ne nuk i njohim, ose i njohim shumë pak. Edhe ajo që unë e përmenda është se elementi fetar, patriotik, shqiptar, dhe në vitit 20 është eliminuar. Pra dhe bashkë me eliminimin e tyre, kanë humbur kujtimet e tyre, kanë humbur veprat e tyre, kanë humbur edhe shënimet e tyre. Dhe vazhdon dhe rdiku të po themi të humbas kjo vedije e një fatit për bashkët që edhe në ditë sot më kemi dhe me boshnjakët dhe me po themi muslimanët e Serbisë. Ajo çka ka ndodhur në Ballkan, fund shekullit 19, fillim shekullit 20 është i njëjti skenar identik i cili ka ndodhur me popullsinë muslimane të Kaukazit. Pra Rusia e kishte aplikuar atje, e kishte analizuar, kishte nxjerr pikat e forta dhe pikat e dobta, edhe e sjell edhe aplikon edhe në Ballkan. Pra është i njëjti proces, domthonë nuk ka asnjë lloj dallimi, vetëm thjesht ndryshon gjeografia. Pra ato i dini edhe se kush do të ishin rezultatet, e qoftë pozitive, qoftë negative. Mirë, për fatin keq tonin, domthonë duke mos pas përkrahje, sidomos nga elementi evropian, se në atë kohë bësh fjalë për krahje kërkohesh nga fuqitë e mëdha. Duke mos pas përkrahje vendimtare nga fuqitë e mëdha, atëherë në shqiptare dolin popullësia dhe etnia më e dëmtuar nga proceset që ndodhen në Ballkan. Po edhe një herë që për cilin umlodhëm edhe u bëm gjithë këtë debat, gjithë këtë diskutim, solëm gjithë këtë panoram, po themi që ndërtuam, lidhja shqiptare e Prizrenit është kulmi i një lëvizje politike të mirëfillt shqiptare, pra është kulmi i rilindjes shqiptare, që impakti i saj rrezatoi deri pothuajse gati në vitet 20. Po të shohësh të gjitha këto procese që ndodhin mbrapa dhe këto ngjarje të mëdha historike, edhe komiteti që krijuar për shpëtimin e Kosovës, në krye të saj ka një hoxh, ka një element tepër të rëndësishëm. Pra kemi një plejadë që fillon prej kësaj periudhe edhe që vjen deri në fillim të viteve 20. Pra aktorët pjesëmarrës në lidhjen shqiptare të Prizrenit u afirmuan se thuash për edhe pra të se shka do ndodhe më pas në gjithë betejat dhe përplasjet dhe vendimet politike, kështu që ishte momenti rëndësishëm me njerës rëndësishëm e cili hapi rrugë pastaj të rëndësishme për të ardhmen shqiptare. Pa tjetë, ata përcaktuan edhe diçka. Elementi shqiptarë asaj kohë, sidomos Said Hilmi Pasha. Said Hilmi Pasha është nga dinastia e shqiptarëve të Egjiptit, po që punon të në administratën Osmanë. A i gjithmonë në diskutimet e ti diskutonte dhe vinte në duke që gabimi më i madh që bën Perëndimi Osman është ignorimi i elementit shqiptar në Ballkan, sidomos qeveria gjonturke. Pra ignorimi i elementit shqiptar në Ballkan, nuk duhet që të braktisen shqiptarët. Po të shohësh në atë kohë forcat osmane në Ballkan, domethënë me një urdhër, me një trant lapsit, këtë përmendet Syria Vlora ke kujtimet e tij, përgjysmohen. Pra hiqet një sasi shumë e madhe trupave ushtarake nga Ballkani dhe çohen në territore të tjera. Edhe ky është i njëjti person që reagon dhe thotë si zbrazni këto. Pra një kohë që vetëm Serbia është në gjendje që të mbledh 1 milion njerëz në armë. Pra është diçka shumë e madhe. Edhe kjo me fati Perandorisë Osmanë në Ballkan u destinua të ishte i tillë që në momentin ku shtypën lidhje shqiptare të Prizrenit. Nëse ato do të kishin pas, sidomos qeveria gjonturke, do të kishte pas politika pozitive ndaj elementit shqiptar në Ballkan, të jepte autonomitë, të plotësonte kërkesat, qoftë edhe një lloj pavarësie, Turqia sot nuk do të kurrësh aty ku pra qëndrimet e Perandorisë Osmane, raport me lidhjen Prizrenit ndryshuan pas 2 vitesh, pasi dhe udhëheqja dhe politika në Perandorisë Osmane ndryshuan më vonë. Fillimisht ato ndryshuan nga presioni i fuqive të mëdha. Pra fuqitë e mëdha detyruan Sultan Abdulhamidin që ta shtyp lidhjen shqiptare të Prizrenit. Për arsye se ishte nënshkruar marrëveshja. Pra ato nga traktati i Shën Stefanit rrjedhi Kongresi i Berlinit, ku Perandoria Osmane u detyrua të pranojë vendimet që morën aty. Edhe kjo ishte domthonjë një imponim që u bë. Por më vonë pastaj 1908 me revolucionin John Turk, pra shqiptarët sikurse ekzistonin. John Turk që i përkisnin kësaj lëvizje si thashun pan turqizizmi. Pra nëse je shtetas
je turk, je musliman, je osman, edhe në krye të kësaj ka qenë Ibrahim Tema, shqiptar me origjinë. Edhe ka shumë tjerë, domethënë që po të shohësh ka një lloj mos pra edhe një herë, kjo ishte një lëvizje që ishte zbe nga përkatësia fetare islame. Ndërsa lidhje shqiptare prizrenit ose lëvizje shqiptare ishte thellësisht fetare islame. Pra dhe duke i kundërvën këtë dyre, bërë që kjo që kishte pushtetin të braktis, të lënë këtë pasdore, edhe ishte, pastaj i njohim pas rezultatin që pati. Që po të shohë shtetet slave dhe greke u themeluan bas përkatësis fetare të tyre. Kurse ne nuk ne lodhi. Ne përpojshim, por se nuk lejuam. Nuk lodhi me shqiptarët. Baru, në të falenderoj dhe për këto shpikime dhe për këto sqarime të dimensioneve si shtam të panjohura të lidhjes shqiptarët Prizrenit. Edhe unë ju falenderoj që më bët pjesë të emisionit tuaj. Lidhjes shqiptarët Prizrenit nuk mund të mlidhet me një orë program, ajo meriton, për të janë shkruar deri tashi me dhjetra edhe me qindra, me mira faqe për të thënë. Mi po kërkon akoma më shumë punë që të nxirret në pa edhe të nxirret në dritë ajo pjesë që është mbajtur e zbehtë apo që ndron pas perdeve të errta deri më sot. Ne shpresojmë që ajo të lexohet drejt, sepse duke lexuar drejt atë të shkuar, kemi mundësi dhe kemi më thjesht lexojmë pastaj dhe të ardhmen. Qëllimi im gjithmonë me komunikimet që bëj është që t'i ngasmoj njerëzit mënyrën se si ta shohin, si ta lexojnë historinë. Pra nga një herë them edhe gjëra që janë, po dhe më bëjnë, kur i dëgjon dikush për herë të parë, thotë, këtë çfarë thotë ky, është në kundërshtim me gjithë ato që kanë dëgjuar, po shpresoj që t'ju ngasmoj pak këtë memorien historike të tyre, edhe të fillojnë ta lexojnë historinë me një këngë ndryshe. Pra të shkëputem nga ai leximi komunistocentrik, i cili ai thjesht që na zhdon materiali gatshëm. I cili ka qenë dhe abuziv kryesisht. Patjetër. Faleminderit edhe një herë. Zoti ju faleminderit. Dërë miqë, këtu e mjë dhe takim në sotën folëm pra për lidhjen shqiptarët Prizrenit, për dimensionet e panjohura të saj, për efektet politike që pati ajo lidhje në atë kohë, por se edhe në atë se cilisht, po themi, fati shqiptarëve i Ballkanit dhe i muslimanëve shqiptarë, bosnjak, turqi dhe gjithë kombësive tjera. Unë i falenderoj që na ndoqët të emisionit së bashku, kalojë sa më mirë.